Mungesa ujit të pijshëm vjen të jetë një problematike pas zgjidhur në njësinë administrative Rrethina. Një fakt i tillë pranohet nga vet administratori kësaj njësie, Blash Pietri, i cili thotë se fshatra si Golemi, Gruda dhe Shtoi vuajnë mungesën e ujit të pijshëm dhe ky problem do të marrë zgjidhje përfundimtare vetëm vitin që vjen. Përse përket ujit të pijshëm ka as problematike mbartur për vitesh, janë parashikuar në buxhet ndërhyrje për zonën e Gruc, zona e Golemit, edhe të Shtojit të Ri, Shtojit Vjetër. Dihet se zona Bardha e Blerënit nuk ka ujësjellës, nga kontaktimi që ka pas Bashkia e Shkodrës me një grup inxhinierësh austriak, diçka mendohet për të financuar ose për diçka po projektohet. Nuk jemi sigurt se sa ose afatin. Pjesa Shtojit të Ri, Shtojit Vjetër, Gruda dhe Gucia metet për të zgjidh mendojun përfundimisht nga ndërmarrja ujësjellës kanalizimit të Shkodër mendoj vitin tjetër është i problem që nuk do të ekzistojnë. Ndërsa në zonat në të cilat funksionon ujësjellësi po bëhen përmirësime në rrjet. Po punohet gradualisht për përmirësimin e rrjetit aty ku është siç është Hoti i Ri sepse është në parametra jo të duhun, por po punohet për Hotin e Ri, mu vu macet, mu vu instalimi, mu pra lidhët e palishme, mu vu instalimet e regula, po ashtu du të kooperohet në gjitha shatrat një pasnjëshme. Në thuaj se të gjitha njësit e bashkisë Shkodër ka probleme me ujin e pijshëm, dërsa shumica marin ujin nga puset dhe kanë kryuar shpime private.